Korespondenti i agjencisë Beta nga Brukseli, Dragan Blagojevic, ka vlerësuar se efekti i administratës europiane në largim në çështjen e Ballkanit Perëndimor, si dhe dialogu ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, është reduktuar në impotencë, sepse në thelbi asgjë nuk është bërë, dhe se vendimet e ardhshme, pavarësisht nga zgjedhjet e reja për Parlamentin Europian, më së shumti varen nga rezultatet e zgjedhjeve të nëntorit për presidentin amerikan. Gjithçka që ka bërë administrata europiane deri më tani në radhë të parë Komisioni Europian, por dhe qeveritë e Bashkimit Europian, kur është fjala për Ballkanin Perëndimor, përfundoi të jetë mjaft e pafuqishme, tha Blagojevic për Kosovo Online. Me erët Miroslav Lajçak dhe Oliver Vahejdi folën për rreth 30 miliard euro ndima për rajonin, por gjërat mbetën në një letër të vdekur. Tani janë shfaqur disa fonde shtesë për 6 miliard. Por parakusht për këtë është që secili vend duhet të plotësoj kushtet, si dhe të përmbush standardet e shtetit ligjor, tregoi Blagojevic, duke shtuar se në thelb nuk është bërë asgjë për afrimin e rajonit në Bashkimin Evropian, por gjithashtu edhe për çështjen e Kosovës. Askush nuk e përmend më Ballkanin Perëndimor, dhe çështja e Kosovës është plotësisht e ngrirë, theksoi Blagojevic. Miroslav Lajçak është i vetmi që po flet dhe po përpiqet të bëjë diçka. Por ai e sheh se është e kotë. Të gjitha përpjekjet sipas Blagojevic për të gjetur një zgjidhje për marrëdhëniet mes Prishtinës dhe Beogradit kanë dështuar dhe kanë hyrë në një rrugë pa krye. I pyetur nëse administrata e ardhshme europiane do të ketë një qasje tjetër dhe çfarë mund të presë Ballkani Perëndimor, ai u shpreh se është një pyetje miliona dollarshe dhe se të gjithë presin nëntorin, zgjedhjet për presidentin amerikan. Mendoj se të gjithë janë duke pritur, si këtu në Ballkan, ashtu dhe në Unionin Europian, çfarë do të ndodhë në Amerikë në muajin nëntor. Zgjedhjet për presidentin amerikan ndoshta do të jenë vendimtare për politikën e Unionit ndaj Ukrainës, ndaj Ballkanit Perëndimor edhe në përgjithësi për marrëdhëniet mes Europës dhe Amerikës. Do t'i duhet shumë kohë Komisionit Europian dhe qeverisë së Bashkimit Europian për të menduar dhe sqaruar se çfarë mund të bëhet konkretisht për të realizuar ato që janë shkruar në letër, theksoi Blagojevic.